gjatë viteve, ka pasur gjithmonë historitë njerëzve që janë rritur nga kafshët që në moshë të re. Ju i njihni Tarzanin dhe Moglin, por ato janë thjesht kukla. Unë sot do të tregoj për 5 njerëz të vërtet që u rritën nga kafshët. Si gjithmonë, ju ftoj të klikoni butonin subscribe në mënyrë që të mos humbisni asnjë nga videot tona të reja. Shikim të këndshëm. Le të fillojmë me Marina Chapman, gruaja e rritur nga majmunët. Kur Marina ishte 4 vjeçe, ajo rrëmbye pranë shtëpisë së saj në Kolumbi dhe më pas u braktis në një pyll. Aty hasi me një grup majmunësh, kapuçin, rreth 20 prej tyre. Ajo mund të numëronte deri në 20 në atë kohë. Majmunët nuk ishin shumë miqësorë me të, por ajo vazhdonte t'i ndiqte përreth dhe t'i imitonte. Me kalimin e kohës, ata e pranuan në grup dhe filluan ta mësojnë se si të ngjitej në pemë, si të ecte me katër këmbë, të çante ara dhe madje të bënte një shtrat me degët e pemëve për të fjetur natën. Ajo gjithashtu ishte në gjendje të komunikonte me ta, duke përdorur gjuhën e trupit dhe gjestet e ngjashme me ato të tyre. Një nga vështirësitë e saj më të mëdha ishte të gjente ushqim. Në fillim Marina mund të ante vetëm mbetjet që linin pas majmunët e tjerë. Më vonë mësoj të ndiqte majmunët e tjerë dhe të ushqej me banane. A jetoj me majmunët për 5 vite, derisa një grup gjuetarësh e gjetën dhe e morën me vete. Ata e shitën në një bordello, por për fatë mirë, ajo arriti të shpëtoi e tani gëzon shëndet të plotë dhe ka shumë shoqëri. Tani është martuar dhe ka fëmijët e saj. Dina Saniçar, njeriu i rritur nga uqërit. Dina ishte vetëm 6 vjeç kur një grup gjuetarësh e zbuluan atë në pyll, duke bashkëjetuar me një tufë fuqësh. Gjuetarët e pan këtë si të panatyrshme, kështu që ata morën vendimin për të hequr qafe e uqërit dhe për të marrë djalin. Pasi e morën, gjuetarët e sollën djalin në qytet dhe filluan ta ekzaminonin. Ata zbuluan se ai nuk ishte në gjendje të fliste. Përkundrazi, ai mund të rënkonte dhe të bënte zhurma të kafshëve. Dina gjithashtu ecte me katër këmbë si një ujk, antenisht e papërpunuar dhe kishte dhëmë shumë të mprehtë, ai sa mund të thyen të kockat. Për këtë arsye, ata e konsideruan atë si një anormal dhe e dërguan në një jetimore. Dina nuk tregonte fare lidhje me qenet e tjera njerëzore dhe nuk bëri shumë përmirësime gjatë viteve që qëndroi në një jetimore. Ai nuk mësoi kur të fliste dhe fatkeqësisht ndroi jetë në moshën 34 vjeçare. Djali Gazel. Në vitet 1960, një antropolog me emrin Jean-Claude Auger dëgjoi tashëthemet për një djalë që jetonte me gazela dhe kështu ai vendosi misionin e tij ta gjente djalin. Pas disa javëve kërkime, më në fund u përplas me tufën që qëndronte djali. Duke u përpjekur të fitonte ngadal besimin e tyre, gjatë disa ditëve, ai vuri re se djali ante bim, bar dhe her pas here ardhuca dhe krimba. Ai kryesisht ecte me katër këmbë si një gazel, por gjithashtu kishte aftësinë për të qëndruar në këmbë. Mjaft dukshëm, veshët e tij, funda dhe muskujt i dridheshin papritmas si një përgjigje ndaj zhurmës më të vogël. Antropologu u kthye 2 vjet më vonë me kapitenin e ushtrisë spanjolle për të kapur djalin, por ndërsa ata u përpoqën ta ndiqnin, thuhet se ai vrapoi me një shpejtësi prej 32 deri 34 milje në orë afërsisht, 55 km në orë dhe kishte kërcime të vazhdueshme prej 4 metrash, duke që në gjendje të shpëtonte prej tyre dhe të mos kape i kur. Marcos Rodriguez Pantoja, buri uj. Nëna e Marcosit, diq kura ishte 3 vjeç, dhe baba i tia shiti djali një bariu dhe iku me një grua tjetër. Por për fatë keq, a i bari pa prit mas ndroj jetë duke lën Marcosin vetëm në mal për 12 vjetë. Një ditë, ndërsa kërkonte për ushqim, a jasi një shpellë që kishte këllysh ujku. Djali luajti me ta pak dhe më pas ra në gjumë aty me këllyshët. Kur u zgjua, nëna ishte këtyr të këllyshët e saj me ushqim, por po shikonte ashpër Marcosin. A i filloi të mbështete nga frika. Gjithatë a ishte ende e uritur dhe donte pak nga ajo që ulkonja kishte sjell për të vegjlit e saj. Pasi këllyshët të ngrën, ndodhi diçka vërtet e çuditshme. Nëna ujk i odhi një copë mishi. Marcos i hezitoi ta merrte sepse kishte frikë ta prekte,
por ajo e shtyu mishin pran ti me undën e saj, duke i dhënë sinjalin se mund ta ajë, dhe ashtu u zhvillua një lidhje fort dhe ai u bë një prej tyre. Uqrit e mësuan të gjuante dhe mbijetoj me manaferat e kërpudhat ndërsa mësonte të lundronte në përpyll. Megjithatë gjithçka mori fund kur ai ishte 19 vjeç. Ai u gjet nga një roje civile i cili e solli në qytet. Marcos nuk dinte të fliste, ai vetëm mund të rëkonte dhe ulërinte, kështu që ju dëshën shumë vite mësimi dhe përshtatje, por ai pretendon se largimi nga uqrit ishte gjëja më e keqe që kishte ndodhur ndonjëherë. Njerëzit nuk janë gjë tjetër verse një zhgënjim, pasi ata e mashtrojnë dhe përfitojnë prej tij. Këto ditë ai është goxha i mërtyer mes dy botëve, sepse nga njëra anë nuk dihet mjaftueshëm rehat, duke qëndruar me njerëzit, dhe nga ana tjetër është përpjekur të kthehet tek kuqërit, por ata nuk e njohin më, sepse ai ka humbur lidhjen me ta. Oksana Malaja, vajza e rritur nga qendë. Oksana ishte vetëm 3 vjeçë kur prindrit e lani jashtë në të ftohtë një natë. Në kërkim për të mbijetuar, ajo arriti të zvarite në vendin më të ngrohtë aty pranë, që ndodhi të ishte një lukun qensh. Ajo jetoi me ta për 5 vjet dhe me kalimin e kohës, Oksana ndërtoi një lidhje të fortë me qendë, duke u bërë pjesë e paktit të tyre. Kështu që natyrshëm, kjo vajzë po bëhej më pak njerëzore dhe më shumë si një qen, që jetonte një jetë e egër dhe ante ushqimin e tyre të mbetur. Kur ajo ishte 8 vjeç, dikush e vuri re rastësisht sjelljen e saj të çuditshme, kështu që ata njoftuan policinë fillimisht. Autoritetet e patën shumë të vështirë t'i afroheshin Oksanës, qenë po e mbronin shumë, por taktikisht ata arritën t'i ndanin nga ajo dhe morën për t'a trajtuar, por asgjë nga këto nuk ishte rëndësi, sepse tashmë ishte tepër vonë. Ajo jetonte dhe vraponte me të katër këmbët, madje kishte humbur aftësinë për të folur. Tani Oksana është 40 vjeçë dhe ka filluar të flasë, por zëri i saj është shumë monoton dhe në thelb pa emocione, për të mos përmendur se ajo ende tregon shenja të qarta të jetës së saj të kaluar me qenë. Asaj i pëlqen shumë të jetë në qendër të vëmendjes dhe kur jepet diçka, instinkti i saj i parë është të shkojë dhe ta fshehë. Oksana madje ka një tolerancë të ulët ndaj mërzisë dhe ekspertët pojnë se ajo ka aftësinë mendore të një 6 vjeçareje. Dhe për të arsye vendosën në një shtëpi për personat me aftësitë kufizuar mendore. Tani, nëse do të rriteshin nga një kafsh, cila do të ishte ajo kafsh? Unë mendoj se do të shkoja shumë me një luan. Gjithsesi më tregoni në komentet më poshtë, ose largoni pa na bërë subscribe. Dëgjohemi në videon tjetër. Në botë, ka shumë njerëz të varfër që nuk kanë para apo shtëpi, dhe jetojnë në mjerim total. Është e rëndësishme që ne të kujdesemi për ta njerëz dhe t'i ndihmojmë ata kur të mundemi, por është gjithashtu e rëndësishme të sigurohemi që këta njerëz janë vërtet të varfër. Ka disa lypsa që nuk janë ata që thonë. Janë disa njerëz në të vërtetë që nuk kanë nevojë të lypin, por e bëjnë. Të tjerët mund falsifikojnë gjërat si këmbët apo duart për na bërë të ndjejmë keqardhje për ta e për t'i dhënë më shumë para. Në përbot ka disa lypës që janë jashtëzakonisht të pasur me shtëpi dhe makina luksoze. Askush nuk e di sa lypës të rem ka atje, por ne dim për këta që u zbuluan dhe ekspozuan lypsat mashtrues. Nëse jeni në kanalin tonë, të urojmë mirëseardhjen dhe të presim krahapur. Tashmë jeni në kanalin e duhur, kështu që bëj subscribe dhe unë të premtoj që nuk do të zhgënjesh, por do të presësh me padurim videon e radhës. Lypsja e rrugës numër 5. Një lypsar mashtrues kishte gjetur një nga vendet më të mira për ta bërë këtë punë. Rruga numër 5 është një rrugë kryesore në Manhattan, New York. Ajo është e famshme për bijuteri dhe dyqanet e saj të shtrenjta luksoze dhe është gjithashtu një bazë për mashtruesit e qytetit. Në fund të fundit, çfarë objektivi më i mirë për mashtrim sesa personat e pasur? Një nga këta mashtrues ishte kjo grua. Në shikim të parë duket si një grua e moshuar, shumë e pambrojtur me paterica. Duket si e krusur, e sëmur dhe e paaft për punë, por një ditë një burr po e shikon tek këtë grua. Ajo shtroi një copë dhe ul në trotuar, por sa herë që dikush vendoste paran në këtë filxhan, ajo e zbraste atë në një çantë dore dhe bënde të dukej sikur nuk po merrte para. Ajo merrte para nga rreth 50 persona për orë, duke bërë që fitimet e saj të varionin nga 50 deri në $500 në orë. Kjo është shumë më tepër se paga minimale.
Pasi e pan atë që zbraste filxhanin e saj, disa gazetarë të fshehtë të filluan të gjurmonin këtë grua dhe e pritën deri në mbrëmje. Më pas e ndoqën atë, ajo ipi në makinë dhe u largua, por kur arriti në destinacionin e saj dhe zbriti, gazetarët u shtangën. Ata pan një grua shumë të re të shëndetshme, pa paterica që este normalisht dhe gjithashtu kishte një veshje krejtësisht ndryshme të shtrenjtë. Ajo dukej më e përshtatshme për të bërë pazar në rrugën 5, se sa për të lypur atje. Gazetarët vazhduan ta ndiqnin këtë grua. Të nesërmen, ajo shkoi për të bërë pazar me miqtë e saj me siguri, duke shpenzuar parat e marra nga një ditë më parë. Ditën tjetër, ajo u kthye në punë si një grua me hapësit kufizuar. Gazetarët u përballën me të. Të kam parë ditët e fundit që nuk të duhen vërtet ato paterica. Të pam sot në mëngjes duke ecur shumë mirë. Por mashtruesja e injoroi. Nuk dihet se ku është kjo grua tani, por nëse e shihni atë, atëherë keni kujdes. Pa aftësi e reme. Natyrisht, ju keni shumë më shumë gjasa të jepni para një lypsi, nëse ai është me aftësi të kufizuara. Në fund të fundit, ne jemi të ndjeshëm. Kjo do të thotë se ata janë më të prekshëm dhe ju vjen keq për ta. Por jo të gjitha këto pa aftësi janë reale. Për shembull, ky lypës në kin u kap në flagrancë. A i qëndron dhe shtri në tokë dhe përdorte një dras me rota për të lëvizur, sepse gjoja i kishte umbur të dyja këmbët. Por një kalimtare njohë lypsin, me cilin kishin qenë autobus disa orë më parë, dhe në atë kohë lypsi kishte qenë në këmbë duke lëvizur normalisht. Buri vendosi ta ekspozonte atë në rrugë që të gjithë ta shihnin. A i është veshja atë në mes të rrugës dhe sekreti këti lypsi të rem u zbulua. Lypsi kishte kryqëzuar këmbët në rotat e tij. Pasi këtë djalë mblidhte shumë para, ngrije në këmbë normalisht, numëronte parat e tij dhe largoi. Ky djalë është një person vërtet i keq, jo vetëm që po i gënjen të gjithë ta njerëz, por gjithashtu po u merr pjesën lypsave të vërtet me aftësi të kufizuar. Një kamera e kapi këtë burr duke pushuar në shkallë, ai më pas hoqi rrobat e punës dhe eci përreth normalisht. Lypsja me Mercedes Benz. Disa lypës janë mjaft të varfër, por ka dhe nga ato lypës me Mercedes Benz. Bëhuni gati të shihni të pasuri duke lypur. Një ditë, një grua shtatzan po kalonte duke lypur në rrugët e San Franciscos. Kur u largua, ajo ipi në një Mercedes Benz. Dikush që e pa u shtang dhe e postoi këtë në rrjetet sociale. Që atëherë shumë të tjerë e pan atë të bënte të njëjtën gjë. Ajo u bë famkeqe në San Francisco dhe mashtrimi i saj u zbulua. Ajo doli në lajme dhe disa gazetarë shkuan ta marrin në pyetje, por ajo tha se gruaja në foto nuk ishte ajo. Kjo grua mund të jetë ende atje, kështu që keni kujdes. I pastrehuri i rem. Një ditë dikush vuri re një të pastre falso. Ai po mashtronte njerëzit duke mbajtur një tabelë që thoshte se ishte i pastre dhe kërkonte para. Por në fund të ditës, kur mbaronte puna, ai shkonte në shtëpi, në shtëpinë e tij. Personi që e kuptoi këtë lajmëroi një youtuber dhe ata bën një punë te për mbreslënse e timi. Ata e ndoqin atë dhe e regjistruan duke lypur dhe më pas duke u kthyer në shtëpi. Madje ky djalë drejtoi një makinë të re dhe shtëpia në cilën ai jetonte ishte mjaft e madhe. Kur youtuberi trokiti në derën e tij për t'u përballur me të, burri ishte habitur dhe tha se nuk e dinte se për çfarë po flisnin. Por nga videot që ata regjistruan, duke qartë që ishte ai dhe kishte pak a shumë të njëjtën veshje. Është vërtet e trishtueshme që njerëzit e bëjnë këtë. Lypsi falso. Ky lypës nuk është një mashtrues keqdashës, përkundrazi e posajonte diçka sepse ishte i dëshpëruar. Ai kishte qenë një mësues i dalë në pension tashmë. Ai kishte doktoraturë dhe gjithashtu një pension prej $500 në muaj, por ai do dilte në rrugë dhe do të lypte për para. Por nëse ai kishte para, atëherë pse po lypte? Pas disa hetimesh, doli që djali i tij ishte i varur nga droga dhe ia vithte paratë atij. Kështu që ai nuk kishte zgjidhje tjetër veç se të falsifikonte një dëmtim dhe të lypte në rrugë. Më në fund media e kuptoi këtë dhe ekspozoi atë, por njerëzit ende patën keqardhje për situatën e tij. Ata i dhanë atij një shtëpi në mënyrë që ai të jetonte i qetë. Kështu që edhe pse ai gënjeu, po e bënte për arsye të mira dhe disa njerëz të mrekullueshëm u mblodhën për ta ndihmuar këtë plakë në nevojë. Vejusha e autostradës. Nëse shihni një të vetë moshuar duke lypur në anë të autostradës,
Shanset janë që ju do të ndihmoni atë. Ka diçka në trurin ton që na bënd kujdesemi shumë më tepër për të moshuarit se sa për të rinj. Tabela e saj thoshte se ai kishte nevojë për para dhe shumë njerëz i dhan para. Por kjo ndodhi kur një burr i quajtur Daniel pak të grua, duke numëruar parat e saj në një makinë të 2014-s, ai doli dhe pyeti si kërkon para në mes të rrugës dhe drejton një makinë të vitit 2014. Një youtuber u përball me të dhe e bëri publike. Kjo tregon se duhet jeni të kujdesshëm në lidhje me çdo lypës që kërkon para. Ndoshta mund të jetë reale, por ju kur nuk e dini. Tani shkoja për të bërë zërin tuaj të dëgjohet në komentet më poshtë. Cili është lypsi i re mi dëgjuar që keni hasur ndonjëherë? Nëse doni disa video më të mrekullueshme, atëherë jini në sy kanalit ton. Aty do të gjeni më shumë video interesante. Faleminderit që na ndoqët. Dëgjohemi në videon tjetër. A është Joe Biden në të vërtet një klon? Ekziston një teori që Joe Biden i vërtet ka ndëruar jetë në vitin 2019 dhe personi që aktualisht mban detyrën e presidentit është një mashtrues. Mirë, e shihni, njerëzit kanë filluar të vërejnë dallime në veshët, kundën dhe mjekrën e Joe Biden. Ato kanë ndryshuar nga kaluara në të tashmen. Për më tepër zëri dhe sjellja e tij kanë ndryshuar gjithashtu. Këtu janë disa video të asaj që po ndodh. Në lojën me letrat e Illuminatit, i cili është i njohur dhe drejton e parashikon ngjarjet e mëdha botërore, ekziston një kartë mashtruese që tregon një personazh që i ngjan Joe Bidenit të veshur me maskë. A mund të jetë mundur që elitat po përdorin një mashtrues për të shtyrë agjendën e tyre? Dhe a është në të vërtetë Joe Biden një klon? Kjo video është për ty, kështu që bëj subscribe, bëu pjesë e komunitetit ton dhe fal dashuri. Ju uroj gjithë të mirat. Zoti ju bekov dhe ju më bekoni me një subscribe. Unë premtoj që nuk do të zhgënjesh, por do të presësh me padurim videon e radhës. Është e gjitha falas. Beko ta kesh subscribe, nuk të kushton asgjë, vetëm një klikim. Joe Biden është një klon. Kjo është një nga teoritë më të çuditshme të konspiracionit sot. Ata kanë punuar në prapaskenë dhe në ije ngadalë duke u ngjitur në majë, me një qëllim, dominimin total botëror. Konspiracionistët thonë se ja kanë dalë me sukses duke u infiltruar në qeverit botërore, duke kontrolluar gjithçka, nga mediat tek financat. Shumë prova janë paraqitur, duke na treguar që këta njerëz janë të famshëm ose udhëheqës të vendeve. Ata bëjnë lëvizje të çuditshme të syve, si dhe sjellje të pashpjegueshme. Gjëja më e tmeshme është se ne nuk mund të dallojmë se kush është i vërteti dhe kush jo. Nëse njerëzit më të shquar në botë nuk janë ata që janë, kush e di se çfarë mund të bëjnë të vërtetë? Kjo është arsyeja se shumë njerëz pohojnë këtë. Por ku filloi kjo teori e çuditshme? A ka ndonjë shans që të jetë e gjitha e vërtetë? Le ta zbulojmë në episodin e sotëm. Videot e tyre ekzistojnë në rrjetë. Të gjithë besoj kemi parë lëvizjet e çuditshme që bën Joe Biden. Veprimet e tij kanë lënë pa fjalë botën. Ajo duke normale. Shikoni me kujdes veshin e tij. A mundet që veshit ndryshoj kështu? Ka provat mjaftueshme që të regojnë se Joe Biden ka ndryshuar plotësisht që nga veshët, kunda dhe forma e fytyrës. A e pat, diçka lëvizi në mëngën e ti dhe u duk si një zvaranik, apo jo? Kjo është një kartë nga loja me letra Illuminati, që doli në vitin 1981 nga Stephen Jackson. Kjo është karta e gripit irlandez, dhe unë do të të regoj atë që shihni një imazh dhe më pas dhe të lexoj titullin që është më poshtë. Së pari, është gripi irlandez. Në rregull, nëse dini për botën, luftën e dytë botërore. Ishte plani i Hitlerit për një sulm në Irlandë, por nuk ndodhi kur gjatë luftës së dytë botërore. Këtu shihni një burr që duket njësoj si Joe Biden, me të njëjtën veshje xhaket vjollës, kollare të kuqe, ka të njëjtën madhësi dhe në dorë ai po mban termometrin për të matur temperaturën. Po të shikosh në tavolinë, ka shumë letra me mbishkrime në secilën prej tyre. Vëreni fillimisht tabelën e verdhë, thot president. Çfarë është Joe Biden? Ai është president. Nëse shikon në të djathtë, e sheh letrën e kuqe, shkruan IN, që do të thot brenda. Dhe nëse dini për presidencën e Joe Biden, para se të zgjidhej, thot nëse Joe Biden zgjidhet, ai do të ketë një listë të madhe detyrash, dhe më pas ju shihni atë kutinë e tretë në anën e majtë, dhe ajo thot out, që do të thot jashtë, se asgjë nuk është atje brenda.
gjithçka po bëhet nga jashtë. Gjithashtu, ajo që dua që ju të shikoni lart, një gjë shumë të rëndësishme, është që ora thot 4:45. Nëse e di, numrat kanë përkufizime, kanë kuptim dhe 4:45 do të thot luftë për liri, që do të ketë sfida për lirin tënde. Tani do të tregojmë mbi shkrimin e kësaj letre dhe të shikojmë se çfarë roli luan kjo kartë në lojën e titulluar Illuminati. Në rregull, vendosini këtë kartë mbi çdo personalitet në lojë dhe viktima nuk mund të lëvizë më dhe nuk mund të marrë një lëvizje tjetër në këtë radhë dhe t'i vret viktimën. Shpëto nga gripi, përndryshe në fillim të kthesës tjetër, viktima bëhet imun dhe pronari i saj ja kalon gripin, çdo personaliteti jo imun në lojë në rregull. Kështu ndodhi dhe me ne. Fillimisht pam mediat që e fryn këtë grip dhe e bën të dukeshe shumë të madh. Personat që e kishin kaluar ishin imun, dhe ata që nuk ishin prekur mund të infektoheshin shpejt. Kamerat që ishin aty, ne si individ, si ti dhe unë, shikonim si gripi promovohej. Megjithatë njerëzit hynë e bën vaksinën. Dhe çfarë ndodh? Thotë një që duke vrarë viktimën, shpëton nga gripi. Ka shumë njerëz që vdiqen pasi morën vaksinimin. Dhe më pas lezohet sërish në fillim të kthesës tjetër. Viktima bëhet imun dhe pronari i saj ja kalon gripin ndonjë personaliteti jo imun në lojë. Dhe ne kemi marrë variantin Delta. Është shumë e rëndësishme për të ditur se çfarë po ndodh në këtë botë. Ka video të tjera interesante në kanalin ton. Sigurohuni të shikoni ato. Kjo është karta e dikujt me mask, që duket si Joe Biden, një kartë Illuminati që doli në vitin 1981. Ne jemi në një sistem të paracaktuar, ku po punohet fort për një ligj të ri botëror. Ka vetëm një gjë që mund t'ju ndihmoj njerëz, e kjo është njëja e Zotit, dhe nuk dua t'ju them në kish apo xhami, por ju duhet të hapni librat e Zotit, Biblën, Kuranin, çdo gjë që ju drejton tek Zoti dhe të lexoni atë. Kërkoni Zotin, vetëm ata që kërkojnë do të gjejnë ata që nuk do të pendohen. Zoti ju bekoft të gjithëve. Dëgjohemi në videon tjetër. Njerëzit thonë se çdo veprim ka pasoja. Sot ne do të tregojmë pasojat me të cilat përballen ata që kryen krime dhe kaos. Duke qenë antar i një bande, shpesh përballesh me autoritetet e zbatimit të ligjit, dhe ndonjëherë mund të sjellë atyre një bilet vetëmbajtje për të kaluar jetën në burg, dhe kjo është pikërisht ajo që ndodhi me disa antar të bandave që do të diskutojmë në këtë video. 10 reagime të antarëve të bandave kur janë dënuar me burg të përjetshëm. 1. George Thomas. Në një vendim historik që shkaktoi një val tronditëse në të gjithë komunitetin, gjykata e lartë e Kepit Perëndimor dënoi George Thomas, kreun e njohur të bandës së frikshme të 28 me 75 vite burg. Gjyqtari Chantal Forte nxori vendimin duke e shpallur Thomasin fajtor për gjitha akuzat. Dënimi më i rënd ishte burgimi përjetshëm për 7 vrasje dhe kryera. Thomas u akuzua si lideri i bandës kriminale dhe rekrutim për antarësim në bandën kriminale, për plashkitje, vjedhje me dhunë, zotërim të palishëm të armëve të zjarrit dhe municioneve. 166 akuza të ndryshme u paraqitën kundër organizatës gjatë seancave dëgjimore. Duke parë mjedisin e rrezikshëm që rrethon çështjen, udhëheqësi i bandës buzqeshte, ndërsa dëgjonte dënimet e ekuipazhit të tij, Thomas mbarti pasojat ligjore, duke marrë dënime për 53 akuza që rezultuan në dënimin e tij me burg astronomik. Vendimi shërbeu si një mesazh i fuqishëm për organizatat kriminale, duke demonstruar se drejtësia do të vijë në vend, pavarësisht nga koha që duhej apo kompleksiteti i çështjes. Dënimi i gjatë me burg i dhën Thomasit pasqyron të ashpërsinë e krimeve të tij dhe ndikimin e jashtëzakonshëm që ato patën në komunitet. Abel Gallegos. Abel Gallegos u akuzua për një sër krimesh, duke përfshirë akmarrjen, rrëmbimin e një dëshmitari dhe manipulimin e një kufome të vdekur. Viktima Simone Duran, e cila ishte 28 vjeçë, ndroi jetë për shkak të kurthit të Gallegosas. Sipas raporteve, Gallegos e njohë vajzën përmes medjave sociale dhe i bindja të takoheshin së bashku me René Rosales dhe Alonso Quintara Duran. Nuk e kishte ide nëse ky takim në dukje i rastishëm do të ndërrohej në një makt të tmerrshëm. E rëmbyer kundër vullnetit të saj dhe detyruar në një provë të tmerrshme, ajo i u lut Gallegos për jetën,
por a esun moj pa mëshirë me me njarë mëzjari jo njerë, jo dyerë, por djetërë. Por kjo nuk i mjaftoi Gallegos, a i vazhdoi me akte mizorie duke e djegur vajzën. Kjo ishte për te i konceptimit, apo jo? Kjo nuk ishte për plasja e pare Gallegos me policin. A ishte për balur të paktën të terë për mos respektim të plot të ligjit dhe jetës njerëzore. E shumë shqetësuese dhe ne pyesim veten se si njerëz të tillë mund të bredin lirisht të rreth nesh në lagjet tona. Gjatë gjyqit, gjykasi kryesues shprehu abin e tij për rastësinë e Gallegos në kryerjen e një tmerri kaq të tmerrshëm. Mbas gjithë atyre akteve mizore, ai dukej aq i qetë sa të mos kishte bërë asgjë të gabuar. Gallegos nuk mund të jetojë më në shoqëri, tha gjykasi i shqetësuar. Ai dha Gallegos dënim me burgim të përjetshëm, pamundsi lirimi, plus 63 vjet të tjera. Ai nuk mund të jetojë më mes nesh, tha gjykasi. Bashkëpunëtorët e tij gjithashtu u dënuan me burgim të përjetshëm plus 160 vjet. 3. Trinitarios. 14 anëtar të bandës së njohur Trinitarios u akuzuan për një sër krimesh. Këto pretendime vijnë nga përfshirja e tyre në krimin e tmerrshëm që i mori jetën 15-vjeçarit Lisandro Guzman. Ai po ndiqej nga banda në një natë fatale në vitin 2001. Kamerat e sigurisë nga brenda dhe jashtë bizneseve kapën ngjarjet e tmeshme. Antarët e tjerë të bandës e kapën dhe i troqën zvarë në rrugë, duke sulmuar adoleshentin e pambrojtur me thika dhe anxhar. Jeta e Guzman u shua me gjithë përpjekjet e tij të guximshme, ndërsa zvaritej drejt një spital i fqinj. Një grua që pati gjithë skenën, pësoi një atak në zemër dhe vdiq. Pamjet e filmuara ishin tmerruese dhe u prapën me shpejtësi në internet, duke krijuar një shpërthim zemërimi dhe trishtimi brenda komunitetit. Gjykata shpalli fajtorë të gjithë të pandehurit, dënimet varionin nga 12 vjet burg deri në burgim të përjetshëm. Është thelbësore të kërkojmë drejtësi për gjykime të drejta dhe të përpiqemi për një shoqëri në të cilën akte të tilla të tmeshme dhune nuk kanë vend, por në vend që t'i kërkonin falje familjes së viktimës dhe gjithë komunitetit, antarët e bandës buzëqeshën para kamerës në gjykatë me simbolet e tyre të bandës që tregonin se ata nuk ndjenin asnjë pendim për grabitjen e jetës së një djali të ri. 4. Adam Pejt. Një antar i bandës së Karolinës së Veriut u përball në gjyq me marrjen e jetës së një individi të quajtur Ricky James. Në çështjen gjyqësore me pamjen famkeqe, me tatuazhe rënqese në fytyrën e tij dhe një gjuhë të çarë, tatuazhi më i dukshëm ishte numri 974 i gdendur në qafën e tij në shenjë të përkushtimit të tij ndaj dishepujve të njohur, një nga bandat më të njohura të Amerikës së Veriut. Krimi i tij të mëshëm në tetor të vitit 2000 tronditi qytetin. Pejt, i cili në atë kohë ishte vetëm 25 vjeç, mori James në një pyll dhe i mori jetën brutalisht. James shfaqte rreth 40 plak nga dhuna e tmeshme me sëpat, një nivel i tmeshëm i një entiteti të çmendur. Kur u mor në pyetje nga policia, Pejt nuk shfaqi pendim për veprimet e tij. Sallai gjyqit dëgjoi deklaratat e sinqerta të familjes, që shpreknin ankthin e tyre të madh dhe thirrjet e tyre për drejtësi bënie onë të gjithë qytetin. Ai u dënua me burgim të përjetshëm, por kishte një buzëqeshje rënqese në fytyrën e tij që tregonte mos përfilljen e tij të plot për jetën që kishte shkatëruar. 5. Tariq Jackson. Tariq Jackson ishte një antar bande i cili ishte përgjegjës për të shtënat fatale ndaj Keandro Duff. Në Nai Duff dëshmoi me guxim duke detajuar momentin rinqethës që ajo mësoi se djali i saj ishte sulmuar brutalisht me armë zjarri dhe kishte humbur jetën. Ajo përshkroi se si të gjithë jetët ishin kthyer përmbys, duke theksuar pasojat e veprimeve të tilla. Ajo tha se më kujtohet se rash në gjunjë dhe unë vetëm bërtisja e bërtisja. Kur Jackson i tiu dha fjala, ai u drejtua familjes së Duffit duke shprehur dhimbje të thellë dhe duke pretenduar se nuk e kishte idenë se sa individ do të dëmtoheshin nga zgjidhjet e tij. Ai e kuptoi ankthin e një nëne që e varroste djalin dhe shprehu dëshirën e tij për ndryshim, duke kuptuar ndikimin shkatërues nga vendimet e tij të dobta. Jackson u deklarua fajtor, si pasojë ai u dënua me 40 vjet burg. Të gjitha palët e përfshira treguan falje dhe mirëkuptim të jashtëzakonshëm gjatë gjithë kësaj situate. Plagët nuk mund të shërohen kur plotësisht, ka shpresë se çdo individ mund të gjejë një rrugë përmes pendimit.
6. Montana Baroneti, i konsideruar si shtytësi kryesor i Baltimores, u dënua me 2 burgime të përjetshme, duke siguruar që ai nuk do ta shihte më kur lirin. Prokurorët e përshkruan atë si një djalë të pamëshirshëm, që ishte përgjegjës për 6 vrasje dhe pati një ndikim afatgjatë në komunitet. Nëna e një prej viktimave të Baronetit, ju drejtua gjyqtares duke shprehur me forcë pikpamjen e saj se Baroneti ishte personifikimi së keqes dhe duke referuar atij si fëmia e djallit, pikëllimi humbjes së fëmijës së saj ishte i padurueshëm. Baroneti njihej si një figurë rëndësishme në një rrjet të narkotikëve që vepronte në zonën e Sandtown. Prokurorët thanë se ai ishte pjesë e një skuadre të qitësve të maskuar që hapën zjarr ndaj kampusit të Universitetit në Baltimore, ku mbetën të vdekur 3 persona. Megjithsej u pendua dhe kërkoi ndjes, gjykatësi i dha dënim të përjetshëm dhe nuk ishte asnjë mundësi tjetër duke pasur parasysh peshën e veprave të kryera. 7. Lirios. Gjyqtari i gjykatës së lartë të Hamptonit, Mark Mason, dënoi Lirios me burgim të përjetshëm pa mundësinë e lirimit, dënimi ardhur nga vrasja fatale e 18-vjeçarit Kenneth Lopez. Rios kishte shfaqur një ndjenjë shqetësuese të delirit dhe madje mburej për marrjen e jetëve pas kryerjes së krimeve. Dënimi i Rios ishte një moment vendimtar në jetën e tij, duke siguruar që ai do të kalonte pjesën tjetër ditëve të tij pas sekurave për aktin e tmerrshëm që kreu. 8. Victor Rodos. Victor Rodos, një antar i bandës pamkeqe MS-13, u shpallfajtor për rolin e tij në marrjen e jetës së një adoleshenti 17 vjeçar nga Virginia. Krimi i tmerrshëm u krye si rezultati një shitje narkotike. Rodos dhe 5 të tjerë rëmbyen dhe mbytën në sedinin e pasme të një makine përpara se ta coptonin me thik. MS-13, e njohur si një nga bandat më të pamëshirshme dhe brutale në botë, është e njohur për taktikat e saj të ashpra, të cilat përfshin atentate dhe trafikim njerëzor. Lidhja përmes tatuazheve që shfaqnin për kushtimin e tyre ndaj bandës. Gjatë gjyqit, kryeria mori një vendim që do të kishte pasoja fatgjata për Rodos, që ai do të vuante 35 vjet për marrjen e jetës së adoleshentit, 10 vjet për rëmbim dhe 10 vjet shtesë. Rodos qëndroi i qeshur dhe i qetë kur gjykata lexoi dënimin e tij. Mbretërimi i terrorit të bandës ka lënë një rrugë gjakderdhje në të gjithë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, veçanërisht përgjatë bregut lindor, duke vrapur tmerr në komunitete dhe duke vënë në rrezik jetë të shumta njerëzish. Vendimi shërbeu si një kujtesë edhe përballë organizatave më të fuqishme kriminale, drejtësia mund të triumfojë. 9. Vëllezërit Carpio. Anthony dhe Michael Carpio ishin më parë antar të një bande të njohur dhe u ndërshkuan ashpër për rolin e tyre në vdekjen brutale të 18-vjeçarin Kevin në kampusin e shkollës së mesme. Vëllezërit kishin një histori sjellje agresive. Ata shfaqën keqardhje për veprimet e tyre dhe kërkuan falje familjes së viktimës në seancën e dëgjimit. Gjyqtari nga ana tjetër theksoi se veprimet e tyre kishin shkaktuar agoni dhe vuajtje të paimagjinueshme, jo vetëm për të dashurit e Kevin, por edhe për të gjithë komunitetin. Është një realitet për të ardhur keq që krimet e lidhura me bandat vazhdojnë të mundojnë komunitetet në mbar botën, duke lënë pas një gjurmë mjetësh të shkatëruara dhe familje me zemra të thyera. 10. David Parga. David Parga, një antar bande, u dënua me burgim të përjetshëm, pasi qelloi për vdekje një student të paarmatosur jashtë një feste Halloweeni në La Harba. Studenti 27 vjeçar ishte gati diplomohej me një diplomë të dyfisht në administrim biznesi. Babai i viktimës foli në gjykatë, duke shprehur pikëllimin e tij të madh dhe duke theksuar se nuk mund ta falte kur Pargën për shkatërimin që i shkaktoi familjes. Parga shfaqi keqardhje për atë që kishte ndodhur. Ai pranoi se asgjë që ai mund të bënte nuk do ta kthente Lelandin. Historia e tmerrshme e David Parga shërben si një kujtese efekteve vdekjeprurse të akteve të pakuptim të atë dhunës. Në gjykat, Parga duke jashtëzakonisht i penduar dhe duke qarë se do të donte të mos kishte hapur kur zjarë ndaj djalit. Po ju, çfarë mendoni për to dënime? A e bëni me dije në komentet më poshtë. Dëgjohemi në video në tjetër. Pas fitimit të zgjedhjeve të Erdogan në Turqi, disa projekte të mëdha hidroenergjetike kanë filluar të zbatohen.
Ne sot do t'ju tregojmë dy prej tyre. Le të fillojmë me një digë hidroelektrike, e cila po ndërtohet në lumin Kuroki në detin e Zi, dhe se si turqit po ndërtojnë urën më të madhe të varur në botë. Për para se të fillojmë, juftoj të klikoni ikonën e ziles, në mënyrë që të njoftojni të parët për video tona të fundit. Puna për këtë mega hidrocentral, tashmë është pothuajse e përfunduar. Por për fat keq, qyteti Jusufelit, që ndodhet 8 km nga diga, është zhytur në ujë. Që nga kohërat e lashta, njerëzit kanë ndërtuar struktura të dizajnuara për rrjedhën e ujit, të cilin e përdorin në bujqësi. Megjithatë, digat e ndërtuara më parë ndryshojnë nga strukturat moderne. Sa më e lartë jetë diga, aq më i madh është kapaciteti i saj i rezervuarit. Për sa i përket digës së Jusufeli, lartësia e saj do të jetë 270 metra. Do të bëhet më e larta në Turqi dhe e shtata në listën e digave më të larta në botë. Puna për të ndërtuar digën filloi në 21 dhjetor 2012. Kjo do të jetë diga më e madhe e lumit Kuroki, në të cilin planifikohet të ndërtohen 13 diga, nga të cilat 2 janë funksionale dhe 2 të tjera në ndërtim. Qëllimi kryesor i digës është prodhimi i energjisë hidroelektrike dhe do të mbështetet nga një termocentral 540 megawatt. Diga është diskutueshme për shkak të ndikimit të parashikuar në biodiversitetin brenda rezervuarit të saj. Ky hidrocentral do të prodhojë 1.9 miliard kilovatorë me një kapacitet total prej 558 megawatt. Kjo do të jetë mjaftueshme për të plotësuar nevojat e 650.000 njerëzve. Diga e re do t'i shtojë ekonomisë mbi 221 milion dollar në vit. Diga është ndërtuar tërësisht nga inxhinier turq. E vendosur 70 km në jug perëndim të Arvinit. Jusufeli do të jetë një digë me ark të dy fishë të lakuar, me një lartësi prej 270 metrash nga baza dhe 223 metra nga pika me ulët e lumit. Ajo gjithashtu do të ketë një gjatësi kreshtore prej 490 metra dhe një gjerësi prej 15 metrash në të njëjtën kohë. Do të përbëhet nga 4 milion metra kub beton. Për krahasim, e njëta za si betoni nevojitet për ndërtuar 50.000 shtëpi. Kreshta e digës do t'jitë një lartësi 715 metra mbi nivelin e detit, ndërsa nivelin normal i funksionimit të rezervuarit të saj do t'jitë 710 metra. Si përfaqe e rezervuarit, është 33 km katror dhe do t'ketë një kapacitet total magazinimi prej 2 miliard metra kub ruajtja aktive, do t'jitë 1 miliard metra kub. Derdhja e digës do të jetë një grot me peshë derdhje me një kapacitet maksimal prej 8.000 metra kub. Diga do të ketë një termocentral nëntokësor, 110 metra të gjatë, 21 metra të gjerë dhe 45 metra të lartë. Brenda termocentralit do të instalohen 3 turbina me një boshtë vertikal prej 110 megawatt. Si pas të projekti, 6.500 metra kub beton derdhen mbi 3 linja në ditë, për të përfunduar sa më shpejt. Uji do të filloj të ruhet dhe prodhimi energjisë do të filloj. Tashmë janë duke u zhvilluar inspektimet përfundimtare të digës, përpara se ajo të filloj zyrtarisht punën. Një sistem i veçantë është instaluar në kantierin e ndërtimit për pajisjet gjigante, me ndihmën e një vinçi kablor të instaluar, transportohen tonelata pajisje ndërtimi për mes ajrit. Kur diga të filloj të funksionoj plotësisht, ajo do të prodhoi 560 miliard kilovatorë energji elektrike në vit, me një kapacitet instaluar prej 9 megawatt. Kjo shifër prodhimi do të thotë përmbushja e kërkesës vjetore për energji të një qyteti të madh si Antalya. Me vënien në punë të digës hidroelektrike Jusufeli, kapaciteti i prodhimit të energjisë hidroelektrike të vendit do të rritet me 2%. Diga, e cila cilësohet si një mrekulli inxhinierike, do të tregoj se populli turk mund të bëjë gjithçka. Projekti përfshin dhe ndërtimin e 110 km rrugë, 45 tunele, 22 ura dhe 92 kanale. Pritet që projekti të sjell 83.5 milion dollar në vit në ekonominë e vendit dhe të nxjerr vlerën e investimit për veten brenda 7 viteve. Siç dihet, kanali Bosforit në tokën turke është një pikëqyrë që lidh Azin me Evropën dhe është dhënë me koncesion. Fitimet e tij nuk i shkojnë Turqisë, por ngushtisa e Dardaneleve është kthyer në një pikë kyçe për Turqinë. Ky seksion është 120 km i gjatë dhe 4 km i gjerë. Kjo ngushtisë lidh detin e Zi me detin Mezde.
është një rrugë ujore për vendet e pasura me burime në pjesën tjetër të botës. Së bashku me Bosforin, shërbejnë si kufi midis Evropës dhe Azisë. Por pavarësisht rëndësisë së tij, kontinentet deri në vitin 2022 bashkuan vetëm nga 3 ura dhe 2 tunele. Të gjitha këto ishin në Stamboll. Kjo shkaktonte bllokime të mëdha trafiku. Për herë të parë, autoritetet turke u përpoqën të zgjidhin problemin dhe të ndërtonin një urë në vitin 1988. Megjithatë, për një sër arsyesh politike dhe ekonomike, ndërtimi u bllokua në vitin 1995. Më shumë se 20 vjet më vonë, në 2016, qeveria turke rifiloi projektin dhe një vit më vonë kontrata u fitua nga një partneritet i kompanive të ndërtimit dhe dy korporatave të Koreas së Jugut. Ndërtimi filloi në shtator 2017. Disa tuba special të papërshkrueshëm nga uji u futën thellë prej 40 metrash për të krijuar një mbështetëse speciale, pesha e së cilës prej tyre arrin në 59 tonë. Për t'i rezistuar tërmeteve, ato janë pajisur me korniza çeliku dhe mbi to vendosën platforma speciale të bëra nga njëti material, prej së cilës prej tyre u vendos një bazë për një urë me lartësi 318 metra, ura me apje qëndrore 2023 metra, është kandidate për titullin e urës së varur më të madhe në botë. Gjatësia totale e urës është 4608 metra, se cila prej kablove të çelikut duhet se përmban 126 tela, të cilët formojnë litarët kryesor të urës Çernakal. Në total janë përdorur rreth 162.000 km tela dhe 296 kablo çeliku, se cili nga 4330 metra të gjatë. Gjatësia e telit të përdorur në kablot e çelikut është 40.000 km. Projekti ndërtimit të urës dhe autostradës përbëhet nga 6 ura nëntokësore, 38 mbi kalime, 115 kanale të përmasave të ndryshme, 12 kryqëzime, duke përfshirë kalimin autostradën kombëtare. 4 objekte rrugore, 2 qendrat mirëmbajtjes dhe operimit, ura Çernakal karakterizohet nga këto veçori. Gjatësia e saj është 3860 metra dhe distanca midis dy kolonave është 223 metra, si dhe 6 korsi, 3 vajtje dhe 3 kthim. Kjo lloj ure është më gjata në botë. Ai redukton kohën e udhëtimit midis dy brigjeve në 6 minuta me makinë në vend të 1 ore gjysëm që kërkohej më parë për të kaluar me anije. Ura mbështetet në dy baza, 333 metra të gjata nga secila anë, që është më e lartë se lartësia e kullës Eiffel, e cila është 300 metra. Totali kursimeve vjetore do të jetë rreth 85 milion dollar. Pjesa e poshtë me shtratit të rrugës qëndron rreth 70 metra mbi ujë, i cili lejon kalimin e lirë në nur për anijet e mëdha oqeanike. Zona ku ndodhet ura karakterizohet nga probleme të tilla si erëra të forta, aktiviteti i lartë. Era e fortë është gjithmonë kritike për një urë të varur në një hapësirë të gjatë. Për të siguruar stabilitetin aerodinamik të urës, u miratua të ndërtohej një traj dyfisht. Anijet me kontenie shumë të mëdhenjë dhe anijet turistike kalojnë në nur, kështu që dizajni mori parasysh të rrezikun e përplasjes me anijet. Themeli dhe mbështetësit e urës janë në shtratin e detit, në 45 metra në bregdetin aziatik dhe minus 37 metra në bregun evropian. Ky mega projekt ndërtimi u zbatua në një kohë rekord për vetëm 4 vjet. Kostoja totale e projektit arriti në 2 miliardë 525 milion euro. Në ndërtimin e urës Çernakal, e cila për herë të parë do të lidh brigjet evropiane dhe aziatike të Dardaneleve, janë përfshirë 5100 njerëz, si dhe 740.000 njësi pajisje ndërtimi. Ura për te Dardaneleve do t'i lejoj Turqisë të kursej 415 milion euro në vit, vetëm nga karburanti dhe ndotja. Si pas vlerësimeve të ekspertëve, efekti pozitiv ekonomik i urës për te Dardaneleve në industrinë turke do t'arri rreth 5 miliarde gjysëm euro në vit. Do të krijohen rreth 118.000 vende pune dhe GDP-ja do të rritet me 2.4 miliard euro, por më e rëndësishme është që ura Çernakal do të bëhet një alternativë dhe për më tepër një rrugë më e shkurtër nga Stambolli në rajonet juglindore të vendit. Gjithashtu do të lejojë zhvillimin e turizmit ndërkombëtar dhe do të zvoglojë kohën e dorëzimit të mallrave nga perëndimi dhe veriperëndimi tek vendet në këto rajone. Në fund do të lehtësoj transportin midis Azisë dhe Evropës,
sepse kamionët, autobusët dhe makinat turistike nuk do duhet të qëndrojnë më në radhë për tragetet që i transportonin ato përmes Dardaneleve. Çfarë mendoni për këto megaprojekte turke? Shkruani në komente. Gjithashtu juftoj të shikoni video tona të mëparshme. Aty do të gjeni më shumë materiale dobishme. Dëgjohemi në videon tjetër. Sot, ne do t'i dim poshtë do gjë që dini për pijen tuaj të dashur me gaz. Natyrisht, ju nuk do të ndaloni se piri. Nuk do të keni mundësi ndaloni sepse ajo është e parezistueshme. Por këto fakte, do t'nguliten thellë në memorien tuaj. Sot do t'ju tregojmë 5 sekretet e errëta rreth Coca-Colës. Coca-Cola u shpik në vitin 1886 nga një farmacist i quajtur Dr. John Steve, i cili ishte gjithashtu një veteran i luftës civile dhe i varur nga morfina. Coca-Cola bazohet në një pije të quajtur Vin Marin, e cila u krijua nga kimisti parizian Angelo Marian. Sot Coca-Cola është pija me gaz më e njohur në botë. Në këtë video do të tregojmë sekretet më të errëta të saj dhe si ajo ka arritur të jetë në maj të gjitha pijeve. 5. Ka patur një mënyrë aktive me aksione për të siguruar që fëmijët e pinin Coca-Colan në vend të zgjedhjeve të shëndetshme. Në vitin 1990, shumë kompani të pijeve freskuese po përpiqeshin të rishnin konsumator në një treg shumë të ngopur. Plani i Coca-Cola ishte të shkonte pas studentëve të shkollës së mesme, duke shpresuar që t'i bënte ata të zgjidhnin markën e tyre për gjithë jetën. Kontrata me shkollat, në këmbim të parave që u ishin paguar shkollave, Coca-Cola dëshironte të drejtat e saj ekskluzive për të shitur produktet e saj në makinetat e shitjes dhe në lokale. Shkolla, të cilat shpesh punonin në buxhetet e ngushta, zakonisht pranonin ta bënin këtë. Në disa raste, Coca-Cola u dha shkollave rreth $30,000 dhe më pas një komision për të drejtat ekskluzive për të shitur produktet në shkollat e tyre për 10 vjet. Në një rast, Coca-Cola i dha $90,000 një shkolle në Syracuse, New York, për të ndërtuar një stadium që kishte një banderol të madhe Coca-Cola në të. Ndërsa kjo mund të mos duke diçka e keqe, ajo që erdhi më pas ishin shpërblimet që u jepnin shkollave në mënyrë që të shisnin produktet e tyre. Atyre gjithashtu ju tha se do t'u jepnin më pak para nëse do të shisnin produkte më të shëndetshme si lëngje frutash në vend të pijeve freskuese. Në disa raste, opsionet më të shëndetshme nuk ishin në dispozicion fare, sepse Coca-Cola nuk i miratoi ato për t'u shitur në shkolla. Tani, 20 vjet më vonë, ekziston një epidemi e mbipeshës në Amerikë. Sigurisht Coca-Cola ka kontribuar në këtë problem, dhe ata madje i kanë pranuar këtë në raportet e tyre. Për 10 vitet e fundit, kërcënimi i 8,000 i madh për fitimin e Coca-Cola ka qenë mbipesha. 4. Problemet e tyre me ujin. Ndërsa receta e Coca-Colës është një sekret i ruajtur, një përbërës kryesor që u duhet atyre për të prodhuar pijen me sheqer është uji. Kjo bëhet një bezdi e madhe kur Coca-Cola vendos të ngrejë fabrika në vende që nuk kanë shumë ujë. Kjo ka ndodhur në disa shtete në Indi dhe disa vende në Amerikën Latine. Ajo që ndodh është se Coca-Cola përdor shumë ujë nëntoksor. Kjo shkakton mungesë të ujit në zona, që do të thotë se nuk ka ujë të mjaftueshëm për të pirë, ose për të ujitur të korat që më pas çon në mungesën e ushqimit. Pas një dekade protesta, një fabrikë në Indi u mbyll në vitin 2015. Por fabrikat e Coca-Colës që përdorin shumë ujë janë ende një problem në Indi, Amerikën Latine dhe vendet në zhvillim. 3. Coca-Cola nuk përmban më kokainë. Një nga zhethemet më të famshme në lidhje me Coca-Colën është se receta origjinale përdorte kokainë, dhe është plotësisht e vërtetë. Ata përdorën gjethe koke që përmbante alkaloidin e kokainës, i cili përdoret për të kthyer kokainën në pluhur. Është e vështirë të thuar saktësisht se sa kokainë përmbante pija origjinale. Gjithashtu Coca-Cola originale ishte alkolike. Sidoqoftë, në vitin 1886, Atlanta miratoi ndalimin, kështu që alkoli u hoq dhe u shtua më shumë sheqer. Por kokaina mbeti një përbërës në pije për dekadën e ardhshme. Në vitin 1899,
Coca-Cola filloi të shiste pijet e saj në shishe. Shishet ishin popularizuar në mesin e afroamerikanëve, sepse nuk ishin qasje në burimin popullor për shkak të ligjeve të ndaljes. Sidoqoftë, kjo nxiti një panik mes njerëzve të shkallës së mesme dhe të lartë. Disa anëtarë shumë të fuqishëm të atyre komuniteteve ishin tmerruar nga njerëzit me ngjyrë, që ishin fuqizuar nga një pije kokaine e mund fillonin të sulmonin dhe ata nuk do të ishin në gjendje të ndalonin. Në përgjigje të frikës, Coca-Cola filloi të ishte kokainën nga receta në vitin 1903 dhe zvendësoi atë me kafein dhe me më shumë sheqer. 2. Coca-Cola dhe Unionet Kolumbiane. Më 5 dhjetor të vitit 1986, një njësi ushtarake e krahut të djathtë u paraqit në një fabrikë të Coca-Colas në Kolumbi. Një nga drejtuesit e sindikatës së fabrikës shkoi të pyeste se çfarë dëshironin skuadrat, por ata hapën zjarr ndaj tij duke e vrarë. Më vonë atë natë, grupi ushtarak shkoi në selinë e sindikatës, shkatëruan pajisjet e tyre dhe më pas dogjën vendin për të shkatëruar të gjitha të dhënat brenda. Të nesërmen, ata hynë në fabrikë dhe u dhanë punëtorëve të sindikatës një zgjedhje: të iknin ose të vdisnin. Padyshim shumë nga punonjësit, të cilët po fitonin nga $400 në muaj, u larguan nga puna. Më pas ushtarët morën në kontroll fabrikën dhe i zvendësuan me punëtorë që pagueshin $130 në muaj. Coca-Cola bëri shumë pak për të hetuar vrasjet. Në fakt ata nuk u ankuan as në qeverinë kolumbiane, se ushtarët vran punëtorët e tyre. Gjithashtu në kohën e vrasjeve, punëtorët e sindikatës po përpiqeshin të negocionin kushte më të mira pune me kompaninë. Pas vrasjes, goja e punëtorëve u mbyll dhe askush nuk protestoi më, dhe çështja kundër Coca-Colës u hodh poshtë në vitin 2003. 1. Coca-Cola dhe fermerët peruan. Siç kemi përmendur, formula origjinale e Coca-Colës përmbante një sasi të vogël kokaine. Kur ndryshuan formulën, ata kishin një kompani, e cila tani njihet si kompania Stefan, e cila eksporton gjethe koke në Shtetet e Bashkuara nga Peruja. Sapo fillon importin në Shtetet e Bashkuara, firma Stefan e heq alkaloidin, që është përbërës kryesor në kokainën pluhur, dhe më pas ata i dërgojnë Coca-Colës ekstraktin e dekokainuar të gjetheve të kokës. Ata i shesin atë në mënyrë të mbikëqyrur nga qeveria për përdorim mjekësor. Për më shumë se një shekull, kur ligjet e drogës u miratuan, ata vënë përjashtime të veçanta për të lejuar Coca-Colën të vazhdonte të importonte bim koke. Duke bërë atë, një nga kompanitë pakt amerikane që u lejua të importoi bimën e kokës. Ndërsa koha kalonte, populariteti Coca-Colës u rrit dhe Stefan nuk mundi të shiste të gjithë alkaloidin e kokainës që nxirrte. Kjo çoi në miratimin e një legjislacioni të veçantë, në mënyrë që Stefan të shkatëronte alkaloidin e tepërt të kokainës në mbikëqyrjen e qeverisë. Problemi është se gjethet e kokës mund të përdoren për të bërë shumë produkte të tjera përveç Coca-Colës. Për fermerët e kokës në Peru, të quajtur kokaleros, mund të hyjnë në tregun amerikan vetëm përmes Coca-Colës, për shkak të ligjeve të drogës që u miratuan për ndaluar futjen e kokainës në Amerikë me vetëm një blerës të produktit të tyre. Kokaleros nuk mund të bëjnë më shumë se sa të pranojnë kushtet e Coca-Colës. Si rezultat, fermerët qëndrojnë të varfër, ndërsa Coca-Cola bën miliarda dolarë. Nëse kjo video ju ka pëlqyer, klikoni butonin subscribe. Faleminderit që na ndoqët. Dëgjohemi në videon tjetër. Vetëm një minutë. Mësim i madh që do t'ju ndryshoj jetën. Po prisja radhën të bleja një biletë autobusi, pasi do të shkoja në një qytet 300 km larg. Para meje ishte një zonjë në mosh, e cila nuk po shkëputej nga dritarja ku blihen biletat. Në fund në biletashitësia i tha: "Zonjë, njerëzit po presin, të lutem hapë rrugën dhe qëndro më një anë." Zonja para meje bëri një apanash edhe më liroi radhën. Para se të blej biletën time, e pyeta biletashitëse rreth problemit me zonjën në fjalë. Dhe ajo më tha se ajo kishte çmimin e biletës, por nuk kishte 1 euro për të bler biletën që i duhej për të hyrë në stacion.
Ajo kërkoi që autobusi ta marrë jashtë stacionit, por kjo është ndaluar. Unë i thash, ja ku e ke një euro, ja jepni një bilet që ty në stacion. Mandej, e troqa dhe i lash vend zonjës të shkoje sërisht e detarja. Pas i mori biletën, zonja u kthye nga unë. Me vete mendova se po më falenderon, por ajo më kthye me një ton urdhërues. Mere këtë çantën dhe mbaje deri tek autobusi, duke bërë me shenjë një valixhe të fryrë me gjërat që mbante brenda. Për mua ishte diçka e papritur. Pa u menduar më gjatë, mora valixhen e saj dhe të dy u nisëm drejt autobusit. Ishte normale që vendet i kishim pranë njëri tjetrit, sepse biletat i prem njerësh. Unë i para priva të ulem nga ana e dritares, e kësa bëra drejt ulses ndaj xhamit, zonja më troqi nga krau dhe yri vet pa thënë asnjë fjalë. Ula dhe shija vetëm para, pa ja varur fare asaj zonjës mosmirnjose. Pasi ishte nisur autobusi, ajo u drejtua nga unë dhe më shikonte në sy, kurse unë nuk e shikoja fare, vazhdoja të shikoja vetëm para. Fillova të ndihem në siklet nga shikimet e saj, nuk e shija, por e ndjeja. Më në fund u ktheva nga ajo. Zonja buzqeshi dhe më tha, po testoja durimin dhe maturin tënde. E përse? E pyeta gjitha bi. Ajo u përgjigj, për sjelljen time të pa edukat, e di shumë mirë çfarë kishe në mendje. Tani po mendoj se si ta kthej borxhin dhe të mirën që më bëre. Unë i thash, jo, mos e qof fare në përmend, ishte diçka modeste, nuk më detyrojni asgjë. Kam diçka që dua ta shes, dhe me paratë që do të marrë prej saj, do të ta kthej euron që të kam borxh. Mos do ta blesh ti? Nuk është send, por është një fjale urt. Mi jep një euro të them fjalën e urt. Nxorra një monedë nga xhepi dhe pasi ja lash në dorë, i hodha një sy rudhave të saj. Dy syt e saj të bukur, por edhe dinak. Akoma nuk e kishin humbur shkëlqimin e tyre. Funda e saj e mprehtë, bashkë me dy syt, tregonin se pasaj fshihej një grua me ndjehollë. Nga pamja e saj e jashtme, të linte përshtypjen e një gruaje të mirë arsimuar. Megjithatë, nuk isha ndërmend të pyes për të tilla gjëra, pasi e dija se do të rëfehet vetë. Udhëtimi sa po kishte nisur, ajo shtrëngoi dorën edhe u gëzua me monedën e vetë me euros, siç gëzohet një fëmijë kur i japin të holla. Pa e zgjatur, tha, unë tani jam në pension, por dikur kam dhënë lëndën e filozofisë. Isha në qytetin tim të lindjes për të shoqëruar një mikeshën time deri në aeroport. Ja rxova të gjitha të ollat që kisha marrë me vete, dhe la shajsa për të kthyer në shtëpi. Taksisti që më vërsolli për tek stacioni, më vuri në siklet dhe më mori një euro më shumë. Me vete thash të presa autobusin jashtë stacionit, por nuk e dija nëse do të ndalet. Doja që nderin që më bëre, të ta shpërbleja në një mënyrë ndryshe nga tradicionalia. Ti pagove një euro për mua, pa ta kërkuar. Nuk ka të bëj me aspektin natyral. Ai sa ka të bëj me etikën dhe aspektin moral. Shumë mirë. Mund të themi që ishte një shumë e papërfillshme, por ti nxitove të bëje diçka të mirë. Unë ndërpreva dhe duke buzëqeshur i thash, mos do marrë fesh historinë e gjithë jetës tënde tani? Ku e ke urtësinë që bleva prej teje? Ajo ma ktheu më prit vetëm një minutë. Mos prit më shumë, vetëm një minutë. Kjo është urtësia? I abitur i thash, nuk po kujtoj asgjë. Do të ta them, por prit një minutë. Asnjëherë mos e haro këtë fjalë. Sa herë të duhet të marrësh një vendim dhe të arrish në momentin final, jepi vetes një minutë kohë. Vetëm 60 sekonda. A e di sa informacione mund të procesoj truri gjatë 60 sekondave? Gjatë një minute, para se të marrësh vendimin, mund të ndryshojnë shumë gjëra, por me një kusht, të zhvishesh nga vetja jote dhe të shkarkosh nga truri dhe zemra jote, njëherëshi të gjitha vlerat umane dhe morale më të larta. Pastaj trajtoj të gjithë me objektivitet dhe në mënyrë neutrale. Për shembull, nëse mendon se ke të drejtë nëse kolegu yt të ka bërë padrejtësi gjatë kësaj kohe, pasi ti je zhveshur nga vetja jote, mund të zbulosh se është e kundërta. Gjatë kësaj kohe mund të ndryshosh mendimin për tjetrin. Nëse ke vendosur të ndëshkosh dikë, gjatë një minute mund të gjesh arsye dhe justifikime për të lehtësuar ndëshkimin. Ndoshta mund të heqësh dorë përfundimisht nga kjo ide. Vetëm një minutë,
mund të bëjë të marrësh një vendim të rëndësishëm në jetën tënde, por këtë herë i bindur se po merr vendimin e dur, ndërkohë që tjetri do të kishte qenë tragjik. Një minutë mund të shtojë dozën e humanizmit tënd duke të larguar më shumë nga egoja dhe pasioni shtazarak. Një minutë mund të ndryshojë jetën tënde, por dhe të dikujt tjetër. Nëse je pror, kjo minutë mund ndryshojë jetën e një komuniteti të tërë. A e di se gjithë këto fjalë që ti thash rreth kësaj gjëje kaq të vyer nuk më morën më shumë se një minutë kohë. Po, dhe unë e pranova me kënaqësi marrveshjen dhe Allah e pa çmon edhe një euroshe. Ajo më tha: "Tani dua të të kthej borxhin, kështu që merre monedhën që pagove për mua tek stacioni autobusit. Jam shumë mirënjohëse për gestin të mbujar." Më la monedhën në dorë, kurse unë e vështroja dhe buzëqeshja e lumtur. Në një qast, ajo më kap prej koke dhe më puth ballin duke thënë: "A e di se mund të prisja me orë të tëra pa e ditur se si do të dal nga i telash?" Askush nuk e kupton dhe problemin tim. Kurse unë e kisha të pamundur të kërkoja qoftë dhe një euro të vetme, ju u treguat fisnik dhe ju konsideroj si djalin tim. Këshilla e kësaj të moshuar e mapi syt, pasi do më shpërblej gjithë jetën. Faleminderit që na ndoqët. Dëgjohemi në videon tjetër. Deri atëherë, Zoti ju ruaj të gjithëve. A keni menduar ndonjëherë se burgjet e krijuara posaçërisht për gratë janë po aq të rrezikshme sa ato famkeqe për burrat? Ndërkohë që shpesh dëgjojmë për kushtet e tmerrshme me cilat përballen të burgosurit meshkuj, është e rëndësishme të hedhim dritë mbi realitetet, po aq alarmante që ekzistojnë në burgjet e grave. Kjo video do të na hapi syt. Sot ne do të zhytemi në burgjet më të rrezikshme të grave, duke zbuluar aspektet rënditëse të jetës së tyre pas sekurave. Përgatituni të mahniteni nga rrethanat e zymta me të cilat përballen këto gra të burgosura. Nëse jeni në kanalin tonë së pari, mirë se erdhe, dhe së dyti të ftojmë të abonohesh në kanalin tonë duke klikuar butonin subscribe. Tregoj miqve tuaj për ne, këtu ka vend gjithmonë për një më shumë. 10. Burgu i femrave Banha, Egjipt. Duke nisur nga numri 10, Bahna është një burg i femrave me vendodhje në Egjipt, i njohur për kushtet e tij ekstreme dhe të mbipopulluara. Standardet e higjienës janë skandaloze, sa që një vend grumbullimi plerash do të dukej më luksos se ky burg. Nëse mendoni se thashëthemet e këqija për torturë nuk janë të vërteta, torturat aty brenda e bëjnë këtë burg një mak të gjallë. Këtu vizitat familjare janë aq të vështira për t'u bërë, sa që nëse fiton një takim, është njësoj si kur ke kapur një bilet fituese lotarie. Kjo është e qëllimshme për të shuar çdo fije shpresë që u ka mbetur të burgosurave. Ata thonë se feri nuk ka me e gërsi se një grua e përbuzur, pra është të themi për një grua të mbyllur në kafaz. 9. Burgu Chowchilla, Kaliforni. Në vendin e 9, është burgu i frikshëm Chowchilla në Kaliforni. Është burgu qendror i grave të Kalifornisë, që trehon mbi 3500 të burgosura femra. Chowchilla mban titullin e zymë të të qenit burgu më i madh i grave në botë, por nuk është madhësia që shkakton të dridhura. Është dhuna e shfrenuar që ushtrohet aty. Ky vend është një vatër e aktivitetit të bandave. Është normale që rojët e burgut të mbyllin një sy, duke i nxitur e duke i lënë të përleshen, le të fitojë më i forti. Keni dëgjuar ndonjëherë për mbietesën e më të fortit në xhungël? E po, në Chowchilla është më shumë se thjesht një teori. Është realiteti frikshëm i jetës së përditshme. 8. Burgu Pileçarki, Afganistan. Duke pretenduar se vendi 8 është burgu më i frikshëm në Afganistan, homologu i tij për meshkuj është më alarm të kuq. Por le të mos harrojmë seksionin e grave. Është po aq rënqese, nëse jo më shumë në këto korridore të zymta. Huria nuk është thjesht një kërcënim, por një kërcënim i pamëshirshëm. Komoditetet bazë janë një mirazh në këtë shkretë të tirë. Dëshpërimisht, historitë e marrjes në pyetje janë brutale, dhe një eshtje shurdhuese mbush ajrin në mënyrë tronditëse. Karëfimet e grave që janë mbyllur në izolim të plot për javë të tëra, një formë torture psikologjike që thyen edhe shpirtrat më të fortë. Ndërkohë, varrezat e burgut po zgjerohen në mënyrë të shpejtë, duke lënë të kuptohet për një shkallë dekshmërie që askush nuk guxon ta konfirmojë zyrtarisht. Ata thonë se eshtja është e artë, por plotësisht e zymt është një eon bezdisë e lirive të mbetura mbrapa. 7. Burgu Tihar, Indi. I vendosur të merësisht në vendin e 7, është burgu Tihar në Indi.
Ky institucion kolosal i bashkuar grumbullon në rreth 17.000 njerëz. Ky burg mban pothuajse 3 fishin e kapacitetit të tij. Sulmet këtu janë po aq të parashikueshme sa perëndimi i diellit dhe zhvatja është një pjatë e zymt që shërbehet çdo ditë. Sa për kushtet e tesës, më besoni ata janë në ankth që nuk do të dia dëshironi ta sarmikut më të keq. Në burg korrupsioni është i shfrenuar. Është raportuar për roje që dyshohet se marrin rishfet për të kontrabanduar sendet ndaluara. Një zbulim të tronditës është se thuhet gjithashtu se një numër i madh i të burgosurve po qëndrojnë aty pa gjyq, të bllokuar në arrest, një burgosje e palishme. Mes kësaj kakofonie të padrejtësisë dhe kaosit, e vetmja melodi që rezaton është himni i rënqethës i dëshpërimit. I vetmi grup që formojnë këto gra është një zinxhir i përbashkët që tingëllon ndërkohë që grat ushqehen. 6. Burgu i Delfinit të Zi, Rusi. Duke siguruar vendin e 6, ne udhëtojmë në veri për në burgun famkeq të Delfinit të Zi të Rusisë. Shërbimi këtu nuk është thjesht i humbur, por është një koncept i zhdukur që shërben si vet Alcatraz i Rusisë. Ky burg është destinacioni përfundimtar për shkelësit më vdekeprurës femra dhe meshkuj të vendit, por jeta këtu të i kalon burgimin. Është një eksplorim rënqetës si mundimi të pamëshirshëm psikologjik. Thuese të burgosurit detyrohen të qëndrojnë për orë të tëra me sy të lidhur dhe të përkulur gjatë transferimeve të qelive në një lëvizje edhe më shqenjërzore. Të burgosurit supozohet se nuk lejohen të pushojnë në shtretrit e tyre gjatë ditës, një mas për të siguruar në nështrimin e plot. Sistemi me të vërtetë është një vitrinë e zymt, skutat më të erta të aftësis njërzore për kontrol dhe mizori. 5. Burgu i Grave, Bangkok, Tajland. Bëhuni gati për tyrë në pejsazhin e ferit të burgut të grave në Bangkok, Tajland. Me mbi 2000 të burgosurve.
bukur. Faleminderit që na ndoqët. Dëgjohemi në videon tjetër. Çfarë ndodh brenda trupit ton, njohur pasi kemi pirë Coca-Cola? Efektet e Coca-Colës në trupin tuaj. Shumë atlet tani refuzojnë të pinë pije me gaz. Të gjithë dimë se pavarësisht se cilat janë pijet e gazuara, apo cila do qoftë kompania, ato janë të dëmshme për trupin ton. Megjithatë, pavarësisht se dimë gjithçka, konsumi pijeve të gazuara është dyfishuar duke parë një reklam në televizion, apo duke parë njerëzit përreth. Pirja e pijeve të gazuara ngjall dëshirën e një personi për të pirë pije të gazuara, veçanërisht kur është nxehtë. Shumica e njerëzve pinë pije të gazuara për të shuarrëtjen dhe për të mbajtur trupin të freskët, por pijet e gazuara kanë ujë, karbonat, sheqer, acide dhe ngjyrues artificial. Këto të dëmshme kur gjenden në nivele shumë të larta. Në trupin ton, rrisin nivelin e acidit në stomak dhe nivelin e sheqerit në trup. Njerëzit që pinë shumë pije të gazuara nuk e dinë se shkaku kryesor i problemeve të ndryshme në trupin e tyre është pirja e pijeve të gazuara që përmbajnë substanca të dëmshme. Trupi ynë fillon të reagojë brenda 5 minutave nga pirja e pijeve të ftohta. E të zbulojmë tani se çfarë ndodh me trupin ton pas një ore të pirjes së pijeve të gazuara. Përpara se të fillojmë, kjo video është për ty, kështu që bëj subscribe, bëu pjesë e komunitetit ton dhe fal dashuri. Ju uroj gjithë të mirat, Zoti ju bekoft dhe ju më bekoni me një subscribe. Coca-Cola është një ndër pijet freskuese më të njohura dhe më të konsumuara në botë. Në fakt, çdo ditë shiten gati 2 miliard shishe Coca-Cola. Pija lindi rastësisht në vitin 1886, pa një farmacisti amerikan, i cili fillimisht e shpiku atë për trajtuar dhimbjet e kokës dhe lodhjen. A keni menduar ndonjëherë se çfarë ndodh me trupin tuaj pasi keni pirë një kanaçe Coca-Cola? Le të shkojmë ta shohim në detaj. Pas 10 minutash, sapo keni konsumuar një sasi të konsiderueshme sheqeri. Një kanaçe Coca-Cola, prej 330 ml, përmban 35 gram sheqer, ose rreth 7 lugë çaji, që Organizata Botërore e Shëndetësisë rekomandon të mos kaloj 10% të kërkesës ditore për kalori, për të pasur përfitime të mëtejshme. OBSH rekomandon reduktimin e sheqernave të lira në 5% të konsumit total të energjisë, prandaj duke pirë një kanaçe Coca-Cola, e kemi konsumuar tashmë një sasi të konsiderueshme sheqeri, ajsa trupit toni duhem për gjithë ditën e barabart me ngrënjen e shumë mbërësirave së bashku. Kjo e bën stomakun të ndihet i ngopur, dhe ngrënja e sheqerit shtes na bën të ndihemi jo reat. Pas 20 minutash, rrit sheqeri në gjak, që është përqëndrimi i glukozës në gjak. Megjithatë, kur këto nivele rriten shumë, hynë në lojë një sistem rregullimi i brendshëm që u lejon të mbani sheqerin e gjak konstant gjatë gjithë ditës. Më pas, ndryn një hormoni sekretuar nga pankreasi, insulina, e cila ka një veprim hipoglikemik, do me thënë ul nivelin e glukozës në gjak. Si nxitet hyrja e glukozës nga gjaku në qeliza, nëse rezervat e glikogjenit janë të plota? Energjia kryesore e rezervuar e karbohidrateve, glukoza e tepërt, shndrohet në yndyrna lipide, duke lehtësuar kështu akumulimin e peshës. Duke qenë së bashku, mëlçia jonë nuk mund ta përballojë këtë proces siç duhet. Për shkak të niveleve të larta të sheqerit, trupi ynë e bën atë të shëndosh në vend që ta tres atë. Pas 40 minutash, trupi ka thithur të gjithë kafeinën në një kanaçe Coca-Cola 330 ml. Kjo përmban 40 mg kafeinë. Kafeina gjithashtu ndërhyn në refleksin e bebzës dhe akomodimit. Gjithashtu rrit presionin e gjakut, edhe nëse efektet janë shumë të ndryshme, sepse ato varen nga personi në person dhe sesi se cili prej nesh e metabolizon kafeinën. Në trurin ton nga ana tjetër, kafeina vepron si një antagonist në receptorët e adenozinës, një neurotransmetues që nxit gjumin, i cili më pas bllokohet për parandaluar përgjumjen dhe për të përmirësuar përqendrimin. Pas 45 minutash, rrit prodhimin e dopaminës, hormoni kënaqësis, stimulon qëndrat e kënaqësis të trurit, si dhe luan një rol të rëndësishëm në kontrolin e levizjeve, vëmendjes, humorit e gjumit. Varësia ndaj drogave lind pikërisht
sepse ato stimulojnë intensivisht këtë qarkë shërbimi, kështu truri ju në fillon të konsideroj këto përbërje si diçka shpërblyese për ne, dhe në ashtuin gjithnje më shumë të konsumojmë ato dit pas dite. Pas 60 minutash, acidi fosforik në të fillon të tregoj aktivitetin e ti. Si rezultat, trupi ju në transmiton lëndë ushqyese thelbësore, si kalcium, magnez, zinc, në uretrën tonë, për të cilën në ndjeni nevojën për urinim, duke pasur parasysh vetit diuretike të kafeinës. Nëse nuk merrni mjaftueshëm ujë, trupi juaj mund të dehidratohet për shkak të të cilit kocka dhe muskujt në trupin tonë do bësohen shumë shpejt. Si rezultat i kaq shumë lëndëve ushqyese që largohen nga trupi ynë do bësohet. Mbi 60 minuta, në fund të pikut të glicemisë, do të ketë një rënje maramënse të sheqernave. Nivellet e glukozës në gjak bien shumë dhe për të arsye do të ndihemi më të lodhur dhe të përgjumur. Por dhëmë tam prishen, dobësia e kockave, kanceri i gjirit, diabeti, ataku në zemër, shkaktohen nga pirja e pijeve shtesë të gazuara. Edhe atëherë shumë njerëz e pinë atë si hobi. Njerëzit që kanë zakon të pinë Coca-Cola nuk mund të qëndrojnë pa pirë atë. Si pas ullumtimit të shoqatave amerikane për biologjinë eksperimentale, njerëzit që pinë Coca-Cola kanë nivele më të ulta të lëndëve ushqyese në trupin e tyre se sa të njerëzit e tjerë, për shkak të cilave personi fillon të plaket para kohë. Coca-Cola do të thotë të dëmtosh veten me dashje, prandaj pijet e gazuara duhet konsiderohen si substanca të dëmshme, si cigaret e kafeja, dhe shkaktojnë dëmtim të trurit në trupin tonë. Një person që pi pije të gazuara të përzjera me alkohol ka më shumë gjasa të ketë ciroz të mëlçisë. Kimikati midis Coca-Colës dhe kimikatit në alkohol dyfishohet. Të gjithë duan të hanë më shumë ushqim sipas dëshirës, por është e rëndësishme të dimë se sa e keqe apo e mirë është për trupin tonë dhe gjithmonë në duhet të zgjidhni ushqimin e duhur për të ngrënë. Më shumë mendoni të pini qumësht dhe lëng frutash se sa pije të gazuara. Dhe nëse mund të ndaloni sot së piri Coca-Cola, a e bëni me dije në komentet më poshtë si të na tregoni eksperienca tuaja. Ndajeni këtë video me miqtë tuaj për t'i paralajmëruar ata dhe nëse jeri në kanalin ton, klikoni butonin subscribe. Këtu ka vend gjithmonë për një më shumë dhe së fundmi, faleminderit që na ndoqët, dëgjohemi në video në tjetër. Fati është diçka shumë e çuditshme, apo jo? Një fat i keq absolutisht mund të prish ditën, por nga ana tjetër, një fat i mirë jo vetëm që mund të zbukuroj ditën, por mund të ndryshoj gjithë jetën. Imagjinoni të gjeni një bilet lotarie fituese në koshin e plerave, ose të ndesheni me një pektur me vlerë 100 milion dollar, e cila është brenda një garazhi të vjetër të cilin sapo e keni blerë, dhe ndonjëherë në vende më të çuditshme se këto. Le të shohim disa nga mrekullit e jetës. Kështu që ngrini volumin dhe le të zhytemi në rastet më qesharake të gjërave të shtrenjta që njerëzit zbuluan në pika të veçanta. Së pari, le të nisim gjërat potencialisht me fatin më të madh në historinë e njerëzimit. Një moshuar me emrin Edward John gjen në koshin e plerave një bilet të lotarie fituese. Në dhjetor të vitit 2005, në Massachusetts, ai ishte duke kërkuar për diçka që mendonte se e kishte hedhur në kosh, por doli me një bilet fituese lotarie me vlerë 1 milion dollar. Me sa duke djaloshi që humbi biletën fituese, u përpoq të merrte fitimet e tij. Por një nga ligjet strikte të kompanisë ishte që nuk mund t'i tërhiqte ato pa biletën fizike. Djaloshi dhe i moshuari u takuan dhe me disa studio ligjore arritën një marrëveshje që ta ndanin çmimin përgjysëm. 2. Një familje po mbante zi për humbjen e një të afërmit të tyre të moshuar. Ato zbuluan se ajo zotëronte një apartament të vjetër të braktisur në periferi të qytetit. Duke e pastruar, ata hasën një pikturë shumë të rallë, të cilën e nxorën në ankant dhe arritën ta shisnin për 2.5 milion dollar. Historia thotë se piktura ishte e Marta de Florian, e cila ka jetuar në atë apartament rreth fundit të shekullit 20. Piktura ishte firmosur nga dora e saj. Një mrekulli, apo jo? 3. Pavarësisht se çfarë mendimi i keni për Michael Jackson, është e pamundur të mohohet se muzika e tij ishte kryevepër evolucionare. Ai ka prodhuar disa mega hite, të cilat i rezistojnë dhe kohës së sotme.
Disa roja sigurie, që përpastronin një magazin me gjërat e vjetra, gjetën një kuti me disje që përmbante mbi 250 këngë, të pa publikuara më parë nga mbreti popit. Me shitjen e tyre, ata arritën një jackpot të frikshëm. Nuk ka pasur një shifër reale deklaruar për vlerën e tyre, por ky zbulim ishte me vlerë qindra miliona dollar. 4. Tregjet e lira janë vende të çuditshme. Edhe pse ka shumë mbeturina të grumbulluara për të pastruar, sigurisht që ka gur të çmuar që presin të zbulohen nëse zhytesh mjaftueshëm thellë. Të le të kthehemi në vitin 1998. Ky djalë bleu një pikturë me kornizë 4 dollar diku në Pensilvani. Dhe më vonë, të njëjtën pikturë ai e shiti për 4 milion dollar 2 vjet më pas. Dhe më pas ai që e bleu e shiti 9 vjet më vonë me një vlerë 8 milion dollar. Por çfarë ishte kjo pikturë me këtë vlerë kolosale? Piktura ishte një nga 24 kopjet e një ora të deklaratës së pavarësisë amerikane të vitit 1776. 5. Mirë, në rregull. Jemi përsëri në tregun e lirë, por këtë herë kemi një zbulim që do t'ju turbulloj mendjen. Në vitin 2007, një student e kolegji që jetonte në Berlin, Gjermani, bleu një divan me një krevat portativ për apartamentin e saj, sepse në divanin që kishte nuk mund të bënte një gjumë të qetë. Divani kushtonte 150 euro. Megjithatë, shumica e shtretërve nuk vinë me shumë aparash të fshehura brenda, kështu që kur ajo e hapi, u tua nga e gjithë kjo. Rezultoi se brenda ti ishin fshehur një sasi prej 270.000 euro. Tani ajo është në gjendje të flejë pak më rahat në krevatin e ri. 6. Ju të gjithë e njihni atë tipin kolumbian të quajtur Pablo Escobar. Ai nuk ishte rastësisht në anën e mirë, por kishte shumë pasuri. Escobar kishte një rezidencë 1000 metra katror në Miami, e cila u ble në vitin 2017 nga një djalë i quajtur Christian David. Ishte vetëm çështje kohe përpara se pronarët të rinj të ndeshëshin me diçka të palishme kur po gërmonin. Ata gjetën një kasaport të mbyllur dhe po mundoheshin të hapnin. Supozohet se brenda saj kishte para me vlerë miliona dollar. 7. Escobar nuk është e vetmja gjë kolumbiane për të cilën do të flasim sot. Një anije e marinës spanjolle u mbyt në brigjet e Kartagjenës në 1708. Mendoa të anije klasike me pamje pirate me kapiten Jack Sparrow dhe anijen e ngarkuar deri në buzë me shumë moneda ari. Gjithsesi, anija u gjet përfundimisht në 2015 dhe përmbajtja në bord u llogaritë se vlente diku midis 4 dhe 7 miliard dollar. Jemi duke folur për gjërat të shtrenjta të rastishme. Bëni subscribe tani dhe fati do t'ju bëjë të jeni ju personi radhës që gjeni diçka me vlerë maramense. 8. A i dini që gjenden shumë thesare në dysheme në oqeanit? Si ju tingëllon një sfinks egjiptian 600 milion dollarësh? Të gjithë ju e njihni të famshmin Aleksandrin e Madh, që nga shumë kohë përpara se të kishim iPhone, ai krijoi qytetin e Aleksandrisë, i cili përfundoi duke gëlltitur nga deti. Dhe më pas në vitin 1992, një djalë me emrin Frank Gaudio vendosi të kërkonte fundin e oqeanit dhe për abin e tij, ai u përplas me Sfinksin, i cili çuditërisht ishte ende i ruajtur kryesisht pas kaq shumë kohësh në ujë. 9. Le të ndalemi në Kaliforni, aty ku u zbuluan disa moneda të fshehura në vargmalin e Sierra Nevadas, kështu që historia vazhdon. Një çift po shëtisnin qenin e tyre. Ata panë që qeni tyre po gërmonte dhe po nxirrte nga toka një qyp të vjetër. Ata shkuan për ta kontrolluar, panë me vëmendje dhe gjetën disa moneda, por jo moneda tuaja të zakonshme. Këto ishin moneda ari, 20 dollarshe, që datojnë në vitet 1890. Në ato vit ato vlenin rreth 28.000 dollar, por kjo ishte në vitet 1800. Këto dit, sasia e monedave vlen afër 10 milion dollar. 10. Nuk jemi të sigur se çfarë korelacioni ka me fatin e mirë në shtetin e Kalifornisë, por këtë e gjetëm në një artikull të vjetër. Siç thot një fjalë e urtë, mbeturinat e dikujt mund të jenë thesari i njeriu tjetër. Këtë herë kemi një shitje garazhi, por nuk ishte ndonjë kryevepër Ansel Adams apo ndonjë pikturë, por një super tas i vjetër. Po, mos u habit, një tas i vjetër.
një tas Mira Vjeti Vjetër nga dinastia Song në Kin. Familia e nxori ankand dhe e shiti për vlerën 2.2 milion dolar. Pa e kuptuar, kemi arritur në fund njërë, me gjithë se nuk kemi këtë fat, por të kemi shëndetin mirë. Kjo është e gjitha për gjërat më të shtrenjta të gjetura në vendet të rastishme. Po për ju, çfarë është gjëja më e shtrenjtë që keni hasur ndonjëherë? Na tregoni në komentet më poshtë. Siguroni që të bëni like të video, si dhe bashkohuni me skuadrën tonë të njoftimeve duke klikuar ikonën e ziles. Faleminderit që na ndiqni. Shihemi herën tjetër. Gjatë viteve, ka pasur gjithmonë histori të njerëzve që janë rritur nga kafshët që në moshë të re. Ju i njihni Tarzanin dhe Moglin, por ato janë thjesht kukla. Unë sot të tregoj për 5 njerëz të vërtet që u rritën nga kafshët. Si gjithmonë, juftoj të klikoni butonin subscribe në mënyrë që të mos u mbisni asnjë nga videot tona të reja. Shikim të këndshëm!